pasi erdhi në këtë botë, së bashku me yllin e ti ndriçues, Lazgushi, mbetet dëshmia e gjallë se të shprehurit e gjuhës shqipe në meandrat e një letërsie, shkruar dashurimisht, mund të arrinë në nivele hyjnore të parrokshme prej mendjeve të zakonshme dhe kohësisht të prekshme prej të zakonshmit. Si në një pikturë të famshme të William Blake-ut, Lazgushi i madh shfaqet edhe sot si i moçmi i kohrave, i cili e prek fjalën me pendën e tij të magjishme, duke e kthyer në shkëndijen e një zjarri yjor. Edi Rama. Edi Rama kur, Marie? Kur ka patur babi 117 vjetorin e lindjes dhe e ka shkruar te Amarkordi. Te Amarkordi që publikon të her pas here. Që publikon të her pas here. Materiale në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale. Kujtonte një ngjarje të caktuar, një fotografi me një shkrim, po. Ka botuar dhe më vonë një fotografi ku babi është me Vani Burdën, me patriotin Vani Burda. Nuk më kujtohen fjalët, është me Lolkën, me qenin e tij dhe me një personalitet tjetër, nuk më kujtohen fjalët, po shumë bukur, shumë bukur. Do me thonë, Edi Rama ka aftësinë, nuk e them për oportunitet, jo, Edi Rama ka aftësinë që me pak fjalë të thotë shumë gjëra. Dhe ky është sekreti i letërsisë mirë. Patjetër, edhe me i thënë thjesht, edhe me u kuptuar nga dhe të kuptohen nga të gjithë. Absolutisht. Si për ata që janë të zakonshëm, si për ata që janë super. Këtë drejtë. Mirëmbrëma, miq dhe armiq, mirë se erdhët në Esencë. Zonja Marie Lazgush Poradeci është e ftuara jon e kësaj mbrëmje. Është më mirë ta themi kështu Marie Lazgush Poradeci, sepse edhe rrujmë edhe Poradecin. Pavarësisht se mbi emri juaj është Gusho, e keni pas përdorur shpesh Gusho apo më shumë Poradeci? Ajo Gusho është Lazgush. Është Lazgushi, po zakonisht si Gusho. Është Gusho. Sepse në si thuhet në anagrafe e kemi Gusho në gjendje civile. Përpara se të flasim për këtë botim që ju keni bërë bashkë me motrën tuaj me Konstantinën. Edhe shumë komplimente të gjitha tyre fëmijëve, të prindërve të mëdhenj që vazhdojnë dhe i botojnë veprat e baballarëve ose të nënave të tyre në një kohë kur Shqipëria nuk është më siç ka qenë dhe të paktën mendojnë pozitivisht për disa shkrime, për materiale që nuk janë publikuar, që nuk janë thënë dhe kujtohen për prindërit e tyre në këtë rast të Lazgushit ton të madh. Faleminderit. Edhe shumë kënaqësi. Ky është një botim që ka letrat dhe letërkëmbimet mes Lazgushit dhe personaliteteve të kohës, apo jo? Po. Këtu ka dhe revista, ka dhe institucione? Ka letërkëmbime me organet e kohës, me organet e shtypit. Po. Për shembull, ka letërkëmbim me shtyp shkronjën e Mal Osmanit, Gothenburg. Gutenbergun. Po. Sepse atje babi botoi poezitë e tij dhe është për t'u vlerësuar sepse ai thot që ju bëra një ulje thot tek oferta për shkak se unë ju admiroj privatisht. Ose te gazetë, te revista Shqipëria e Re, ku babi fillon të botoj poezitë e tia, ai kryeredaktori i revistës i thot babit që revista ime nuk është shumë e pasur, po unë do t'ju paguaj për poezinë 7 lekë, nuk kujtohet moneda që ishte në atë kohë, dhe për prozën 5 lekë. Dhe ai në fund të letrës shënon, faleminderit Buban, se ishte Gjergj Bubani kryeredaktor, që mbiçmon poezinë. Sepse babi e besonte, babi e besonte poezinë. Këto letra, letërkëmbime, i keni shkruar ju që i bët gati për shtyp? I radhitëm ne. Ishte një punë e mundimshme, sepse kemi deshifruar shkrimet e personaliteteve që i shkruani babit, dhe kemi deshifruar kopjet e letrave që mbante babi. Sepse babi kishte një fletore. Në këtë fletore do t'i shkruan të letrën ta themi Azdredit. Dhe fillon të shkruan të letrën të kjo fletore. Aty bënd të korrigjimet e nevojshme, dhe pastaj këtë letër e hithë në të pasër dhe e dërgon të në post. Pra, të gjitha letrat kanë kopjet e tyre. Dhe kështu që
letër këmbimi, është po mirë ta përdor fjalën letër këmbimi. Babi, është i vlefshëm sepse është i çiftosur, letër përgjigje, letër përgjigje. Edhe ky besoj se është rast i rrallë në letërsinë shqipe. Patjetër, nuk mbante njerëj shënime kaq shumë. Po babai, mbante shënime për çdo takim, për çdo person që haste gjatë jetës së tij. Kur te ditari i tij po. Dit pas nuk e keni botuar ditar. Jo, nuk e kam botuar. Është i vështirë për tu punuar apo po kërkojnë fonde. Absolutisht. Po nuk na mbështet njëri. Pse si u mbështet njëri? Po nuk na mbështesin sepse kam përshtypjen se ata persona që i mbështesin i kanë për lista. Ne nuk kemi të listat. Është e njëjta me pak ndryshim, me pak ndryshim që ja ka imponuar koha, po është e njëjta sjellje me Lazgushin si në kohën e komunizmit. Si është sjell sistemi me babain dhe me nënën tuaj? Ata jetonin në Tiranë. Ata jetonin në Tiranë. Ku keni jetuar në Tiranë? Në lagje në Alidemi, në rruga Azdren. Rruga Azdren. Te rruga Azdren. Ka qenë rruga Azdren që në kohën kur nuk di. Nuk e di. S'ka problem. Po unë gjithmonë këtë adresë kam ditur, domethënë që kur kam lindur unë te rruga Azdren. Shtëpinë babi e ndërtoi vetë në Tiranë, në 35-ën babi u kthye nga Austria. I doktoruar, sepse shumë nga ata që studiuan atje nuk ishin të doktoruar, por me vendim të partisë të punës së Shqipërisë, ata u quajtën profesor dhe kryesuan akademit, kryesuan universitetet e të gjitha, kurse babi tim nuk u njoft kur doktoratura. Po pse nuk u njoft, çfarë? Se nuk e donin ata këtë profesor. Ata donin profesorët që i kishin emëruar me me zgjuarësit e tyre, më thonë zamë. Dhe babi në Austri kishë njohur arkitektin Anton Lufi, i cili bëri projektin e shpis, bleu tokë të Tiranësit, ishte largë atëhere vëndi ku babi ime bleu shpin, si pas, si thot Naimi, largë nga qyteti, nga brengat, nga thashethemen, nga rëmuja, nga rëmeti. Fiks për të? Po fiks për të, bleu 500 metër katror, dhe këtë e bëri të mundur pasi botoi në 2000 kopje valja e yjeve. Edhe me dekret të mbretit Zog atëhere, Zogu ishte një mbret përparimtar, me dekret të mbretit Zog, të gjitha institucionet, të gjitha ministrit, blen nga 100 copë libra. Si sot në Suedi, për shumë në Norvegji, këshu është, kur dikush boton një liber, të gjitha institucionet kanë bordin e tyre drejtue, si zgjedhin dhe sa do marin nga filan autor. Sepse babi ishte poeti ditës, babi ishte vlerë, dhe më shumë se këtë e ka vërtetuar koha, kur ne flasim sot pas 100 vjetës që e ka botuar babi verë për në vetë, dhe blen, dhe me lekët që fitoi me franga ar, ishte atere, kone Zogut, që fitoi babi nga shitja i librave, bleu tokë, 500 metra tokë, e ka bler 2000 franga ar të Tiranësit, edhe arkitekti Anton Lufi, bëri planimetrin e shpinë, ishte një shpi shumë e bukur, me dy kate, si pas modelit austriak, ma dhe dhoma e ndenjes ishte Blumenfester, me pengjere lulesh, që ishte e madhe që hapeshe me gjama, por, kjo shtëpi nuk u mbarua, sepse filloi lufta dhe paret ndryshuan, pasaj erdhi komunizmi, babin tre vitet e para nuk e futën në pun, pastaj nuk kishin, nuk kishin të ardhura për të mbaruar shtëpin. Mama ishte mësuse, kishë mbaruar institutin Nana Mbretresh, edhe ishte mësuse jashtëzakonisht e përkushtuar, ka nxjerrë gjithë ato breza nxënësish edhe ishte mësuse merituar, u detyruan ta bëjmë mësuse merituar, sepse në konkursin kombëtar për abetaren, ajo fitoi çmimin e dytë rangët republike, ajo kishte vlerat e veta, ishte nga ato gocat e shkolluara që dilin atëherë nga institutin Nana Mbretresh, që dhe edhe babi dhe kur i bën letër nanës vetë që i kërkon leje për të martuar, i thot me një çupë shkolle si më ka hije. E ishte shumë interesante, se dhe njohja e tyre është bërë në ditën e 25 vjetorit të çpallis pavarësisë. Dhe mama ime ishte Gege, ishte nga Durrësi. Babi im ishte Tosk, nga Pogradeci. Pra u bërë Gege Tosk. Mama im shkruan të Gegrisht. Ashtu, e? Baba im shkruan të Toskrisht. Mama im ishte muslimane, babi im ishte i krishter. Ortodoks. Dhe me thënë,
dhe në themel të bashkimit ton, i thot babi, mamit, unë i kam botuar dhe letrat e mamit dhe të babit, në themel të bashkimit ton është atë dhe dashuria. Më tregu pak të lutëm, si ishte, do dalim edhe të letrat, po për para se të bëm një hyrje të qëndrueshme, si ka qenë jetesa në Tiranën e pas luftës, kur filloj të stabilizohesh e pak gjëndja ekonomike, ku punon të babaj, me qarë mereshe, si ishte ekonomia e shpis? Duke marë parasysh i lasgushin, herë donin, herë se donin, herë shikonin. Nuk e donin, tre vitet e para nuk e futën pun. Po, më thatë. Ata jetonin vetëm me rogën e mamit që ishte arsimtare. Bile, mami të regon, kur kthehesha në shpi nga shkolla, shikoja që guvertat për e mundafshin nuk ishin. Ku ishita? Sepse ata fillua po shistin pajën e mamit për të ushqyer. Sepse ata bënin një jetë, se duhet edhe jeta që bëjnë familje, diferencohet, ti varesh se si e mësuar, ti mund të hash drekën me orar, ti thua do ham drekë, do ham darkë, nuk thua na epi qa bukë. Ashtu është. E kupton? Mirë po këtë gjëra... Do ikim të hami qa bukë. Do ikim të hami qa bukë. Është e vërtet, shumë... Kjo nuk është përdorë kur, kjo është prejën shpinë tonë. Absolutisht. Babi dhe kur vinte, thotë, shtrom drekën, na fje shtrom drekën. Kupton? Do ha mëngjes, do ha drekë, do ha darkë. Me orar ose pa orar, me orar, në drekën e ham në orën 3. Edhe ata bënin jetën si kurse erdhën, sepse dhe mami kishte... Unë akoma i kam ruajtur edhe mobiljet, edhe komodinën, edhe atë tualetit që nga jo ko. Por nuk mund t'i ruanim do shumë gjatë se ku t'i ruanim. Duke menduar se do bërë një shpi muze, po këtu ka vetëm lafe. Këtu ka vetëm lafe. Kam 5 vjetë shpia muze. Shpinë e pogradecit e prishën, e prishë shteti. Ati zëra ka që ajo ishte me përgjus. Ajo ishte shumë e keqe, ishte e rënuar fare. Atje mund t'jetonin vetëm qenë, nuk jetonin njerëzit. Po babi shkon të atje për klim, se ku t'jetonim. Me shumë vështirësi të mëdha, me shumë vështirësi, me dy pensione, kemi bërë shkollat, unë dhe Kostandina, me 1000 vështirësira që babi i ka shprehur edhe i ka shkruar të gjitha të ditare i ti. Me dhimje, ai që kishte shkuar në për 3 shtetet e Europës për të mbaruar shkollën, nuk mund të imaginonte që vajzave ti mund mos i jepni shkollë, si zo bëjnë vajzat e mia shkollë, sepse ai e dinte që ne vuanim prej ti, dhe thoshte, do ma falni bijat e babit, unë nuk bëhem dot ndryshe, po ju më vonë do ta kuptoni se ç'baba kini, dhe tani e kemi kuptuar kur ju kanë dalë, ky spi unë, ky e ka nofkën kështu, ky e ka nofkën kështu, kurse e shkëlqeni pastër si gur diamanti. Ka dosje babai Marie që e kanë ndjekur që... Ka, unë e kam kërkuar të autoriteti doseve dhe bas 3 muajve si e rëtulluan mirë muabetit, po, ashtu është, këtyre me... përgjigje që nuk ka dokumenta. Edhe unë i thash një personi, nuk kam unë i di vetë personat, unë t'i the me emra aty se kush vinte në shpintoni, ja u di dhe nofkat. E kupton? Po këtu nuk ka. O e kanë grisur, më than, o e kanë fshehur. Ose personat që... e kanë përgjuar babajnë edhe që kanë shkruar, kanë telefonuar, duhet jenë shumë alta klase që... Alta klase, më shkon mëndja, po... Të shkon mëndja? Absolutisht. Personajet letërsis, pa përmëndur emra, s'ka problem. Absolutisht, letërsis e... Politikan? Të profesioneve tjera. Të ndryshme... Ja të tregoj një rast, e kam thë dhe njërë tjetër. Në kohën kër Kostandinës motrës do t'i dilë të shkolla, edhe ishte Kostandina 18 vjeç, unë isha 15 vjeç, edhe ishim në Pogradec, edhe vinë 3 veta nga komiteti partisë. Te erdhëm, i tha njëra, tha, është ditëlindja shokut e verë, tha, bëri një poezi, tha, për ditëlindjen e shokut e verë, për ta inkastruar babin, edhe ikëm. Nuk e kam parë babin ashtu, hynte, dilte, ishim vogla, ne, unë isha 15 vjeç, u s'kuptonja. Hynte, dilte, e nervozuar, gërthis, që ka babi. Kalove ajo natë të nesërmen, kur i zbuloj jastaku për t'i reguluar krevatin, shikoj pistoletën. Të babi? Babi kishte pistolet. Dhe më thanë që a i do vriste vetën atë natë. Që atë meri, si kur ta kishte vrarë, do ishte mirë, ta kishte vrarë dhe ne të dyja me ninën dhe mamin. Se të besosh kështu,
ta duash kështu atë dheun, ta besosh kështu poezin, ti ish kaq me karakter. Është një gjë shumë e rrallë sot, që këta nuk e besojnë, se nuk janë rritur kështu. Nuk e besojnë, po ishte e të mërshme. Edhe unë të mërove, thash, po ba që është kjo? Po deshit në mjidhin brëmë, tha. Deshit në mjidhin brëmë, tha, dhe une, edhe unë ndora tha që të shpëtonim, tha, që të ruëshim, po nuk ishte e vërtet, po kjo ishte gjarja më e të mërshme që kam jetuar gjatë kohës që ka qenë babi. E ke pyetur më pas Marie për këtë gjë? Jo, nuk kam pyetur, se nuk përgjigjeshe. Nuk përgjigjeshe. Ose do ta nuk të gënjente kur, por do ta shmangte. Për shembull, njëherë kam pyetur, kishim marrë qenin e vogël. Çuçin. Çuçin. A do dalim pak tek? Po, o babaj, thash. Po ky zoti si është? Edhe më pa. Tha, do çuçin ti e dua. Po çuçi të do ty, më do. Çuçi e di që ti je zonja dhe je për të ngrënë. Po Cuci nuk e di që ti shkon në shkollë. Cuci nuk e di që ti shkon me shoqet në kinema, sepse truri i Cucit kaq është i organizuar, edhe truri jo bie babkës kaq është i organizuar. I vogli nuk e kupton dot madhin. Ai s'më gënjevi, po më dha një mësim jashtëzakonisht madh, dhe tash ti që janë hau, që është ha, janë hapur gjërat. Tash i shikojmë ligjet e universit, vibracionin, atë teorinë e stringave, tash i eterin, shumë gjëra të tjera. Më tregu pak të lutem, si e morë Cucin dhe si ishte jeta e Cucit mes jush, sa jetoj? Ku e gjetët? Cucin e morëm po Gradec. E gjetët atje? Jo, jo, e kishim, ishte një nusja e pandit Kozmabeut, thoshte babi, dhe kishte një konet zez. Po. Edhe babi i shkovi dhe i tha, po të lindi kjo, maruaj mua. Edhe ajo tha, unë do të bashkojta me qenën e gjuvit. Po. Ishte një qenë tjetër, a ishte i bardhë. I bardhë. Edhe i bashkuan dhe ajo bëri dy. Një të bardhë, një të zi. Po. Të zi unë e mori Todi Mato. Mm-hmm. Se ajo lindi në shkurt. Po. Edhe aji mori ja oqën nënës nga gjiri, edhe i mbante të Todi u shqente me qumësht, bashkë me të bardhin. Edhe kur shkoj babi në qeshor, bas tre muajve, të zi ishte nja 3-4 muaj. I rritur mjaftushëm. Edhe e moro. Sa jetoj? Sa duhesh e tjetonte? 13 vjet. 13 vjet? 13 vjet tjetonte, po Cuci na ka gëzuar shumë jetën. Njerëzve të adigjojnë mund t'ju duket shumë budalalak, po se? Nuk është ashtu, sepse babi thoshte njerëzit të botë e lidhin tër jetën me qenin. Ati ka vareza qenësh, ati ka ushqim për qenë. Dhe me thënë, a ishtë një qënje frimore, që është një qënje që do më shumë të Zotin se sa veten e ti. Të dashuron pa kushte. Edhe në atë ambient që ishte jashtë ashtu insymt, me spiu lëqe, me ajdu të lëqe, Cuci ishte një gëzim për ne. Rinte i lirë, nuk lidheshe? Jo, jo, Cuci flinte mbi krevatin e babit. E erdhën të na e marrin, na e vrasin. Po. E kam shkruar, unë e po, kam shkruar dhe babi, po. Pas e babi shkruar. Erdhën se po mblidh një qenë, të? Po erdhën, treguan ata komshi që ishin spiun. A dhe më merja një qenin këti, ky në banka qenë ky. Ky borgjes ky, në banka qenë. Në banka qenë. Pa i kone e vogël, a i... A si prishte punë, as kujtë edhe i bukur... A i një kile ishte. Po ti t'ja thyë një zemrën. E morën, a manë, tha babi, qante babi. Do shkoj këtu, do shkoj atje. Shkoj tre ditë i ranë këmbët, i smur, ishte 70 e sa vjeqë. Pas ta e lëshuan, kur e kishte një... Te nga Kamza e bante një jevg atje, kur e pa Cuci ju lëshua babit, i kisha mlerë qofte, tha babi nuk do të t'i hante, i hithte, hidheshe, gëzoheshe. Më falë, Marie, po, kur e morën Cucin, që merin dhe qenë të tjere dhe të tjere situata, ishit në Tiran? Në Tiran ishim, aty erdhën e zgjitë. Aty erdhën e morën? Aty erdhën, katër veta, ta shikonje ti qëfar skene, si breti lirë, babi që ju qante, katër bura me pusht gjata, sikur do mërshin në e... Që të gjitha shtëpit private e mbanin në një qenë, mace,
Si kur do të mërshë në kriminell atje që ju kishte vjedhur lekët. Ja ku i ka, ja u vodhën lekët ditë për diell, ja u vodhën. Ballist Cuci. Po, Cuci me pushkë të gjatë. Atë Cuci kur e zgjidhën, ai filloi po lëndronte se kujtoi se do të dilte jashtë. Pasaj, si e gjeti pas 3 ditësh? Ku t'i ra? A bani tha babi se ata duke ga presioni i babit, babi trokiti komitet ekzekutiv që i dhore një leje, po të poshtër, sepse leje një andhore provizorisht. Do me thonë, basi mbaroja e leje, pra filloj të meri që do ma marin Cucin. Se mund t'ishte 2, 3, nuk disa vjeqare. Që leje një ta mbaj. Do me thonë, underground duke se që ishte një... një vojtje, një gjuajtje. Mi shkaktu një dëm psikologjik. Me ja thy shpirti. Po. A, se ne nuk po e thym që ky nuk po vjersh, ky po vret veten, ky nuk qa kaptin, nuk do. Ky e jep edhe familjen, a, nuk do. Nuk do se ashtu i ka... Dhe pastaj i gjeti diku te ky tjetri, te ky Romi që mësat, a? Po, pastaj i than që dëshkosh në Kamës dhe ka atje ai... Edhe ai jep gu që të për ka fillu me jaru fjallet. Ska problem. Për oportunitet. Po? E ka mushtyr me mish. Ah, mish atere. Mish atere, se ky nuk hante, se e shikonin kështu, qësh ky njeri që ka këtë qenin. Se ishte me kapele babi, ishte me kolare, qësh ky, me kapele, me kolare. Me qenë të barë. Me qenë ky, kyna me qenë ky. Me qenë të bukur, të lozonjarë. Ky, edhe me palto ky. Që ka ky, që bote dalim ky, se ta nuk dua të bësh dalim, sepse duan të tyret, duan hajdu të spiu si vetja vet. Maria, gjatë viteve 70-80, ku punoj babi, me qëfar umor? Pa ndruar jetë mamaja, e kam të pytjet. Kur ishte babi 60 vjeç, ata erdhen për ta nxjerrë në pension, në vitin 1960, babi, po unë njërën e kam 2 vjeç. Njërën e kam 4 vjeç, 5 vjeç, me qëpar t'i ushqej, edhe e mbajtër, edhe babi përkthente me normë. Po, ndërko, ka të mësime edhe të gjimnazit Tiranës? Jo, para qëllirimit. Para qëllirimit, qërë. Me në bas të diplomës që mori në Austri, e emruan profesor gjimnaz Tiranës, dhe për t'a lehtësuar, sepse e dini që ishte poet, edhe me ishte poet i ditës, poet i math, i jashtë zakonisht i respektuar, ata i dhanë bukur shkrim dhe vizatim. Sepse gjua është ma e fort, do mëndej për mundime dhe profesori kur mëson gjuën. Ku jep të bukur shkrim dhe vizatim? Gjimnaz Tiranës. Gjimnaz Tiranës, po, po, ka pasur edhe Ramizalin Zanës. Ramizalis, po. E keni hasur në njerë që ka thënë Ramizi për lezgushin? Po, sepse njerë i dhanë babit për këthyrë në shtëpi të botus, në shpi të botime, në dërbarit botimeve, në infrashi, i dhanë për përkëthyrë gjometri. A, tha babi, po unë nuk përthej gjometri, unë zdi tabele shumëzimit, sepse i kishte bërë shkollë fillore greqisht, sa të rëskisht e shkollë shqip, kur ishte babi, dhe jo për ti do përkëthesh, po jo unë përkëthej letërsi, tha babi, ka kryeve pra botërore që se përkëthyr, po që, jo, do përkëthesh gjometri, dhe a i shkollë komitet qëndror, ku ishte Ramizalia për kulturën, dhe kur u futa unë, tha babi, tha a i unë gritë në këmbë, edhe... I thash, po jo s'ka gjë, nuk po ngrihem në këmbë, tha, si, po ngrihem në këmbë, tha, për t'ju respektuar si profesorin tim, tha. Dhe do t'ju tregoj një gjë, tha, një incident që ka ndodhur. Ju, tha, ne vizatonim, tha, në bank, tha, dhe ju rinit të katedra, tha, dhe shkruanit. Dhe një nxënës foli, dhe unë, tha, i thash, mos bëj zhurmë se zoti profesor po punon. Ati ju dëgjuat zhurmë, tha, dhe erdhët, dhe mu drejtuat mua, pse fleti kur të tjerët punojnë, dhe a i tha, jo, zoti profesor, tha, unë i fola këti që mos flasi, nuk fola unë, edhe filloj po qanë, dhe kështë e Ramizi, edhe ju tha, nëzore shamiqëkën e bardë për gjepit, tha, për më ndafshi, dhe mi fshit lotët, dhe unë këtë nuk e haroj, dhe për këtë, tha, po ngrijem në kam, ti mos u shqetë sofari, tha, shko atje, tha, se ti do, nuk do përkthesh me gjometri. Pasaj u morë me letërsi për këthime? Pasaj i dhanë Eugen Onjegin, Majakovskin, Goten, poezin rumune, përktheu Lenaun. Veprat e Enverodhës i ka përkthyer në njërë në gjujo, nuk e nga tronin me këto. Jo, jo, se ka nga truar fare, asaj se ka përmandur as njëherë Enverodhën. Këshu, Marie, e trysnonin për të shkruar
për të patur më shumë komunikime me sistemin, për të qenë më shumë afër sistemit. Po jo, vetëm këto presionet i lidhja shkrimtarve për shembull, e qaste. Po nuk njëherë u bën një mbledhje për ta nxjerrë profesion të lirë. Po, edhe nuk, e paguonin në bazë të. Nuk kryetari lidhjes tha unë si komunist nuk jam dakord. Ismaili ishte dakord. Kryetari lidhjes tha unë nuk jam dakord. Që sot është për shtëpi muze. Ti nuk i bëjnë shtëpi muze. Ku e ka shtëpinë muze? Kryetari lidhjes. E ka atje te shtëpia Ismail Kadares, drejtëra Gollit. Shtëpia Ismail Kadares, e kuptova. Gjithmonë keni qenë sa afër dhe larg sistemit. Afër për të punuar, e kam fjalën, për të mbajtur familjen, për të bërë një punë të përditshme. Po për të ushqyer. Për të ushqyer. Por basi babi vdiq dhe droj sistemi na kanë gjuajtur sikur ishte më shumë na kanë gjuajtur sikur sikur ne ishim fëmijët e atij që bëri firmat piramidale. Ne ishim fëmijët atyre që i vodhi pronat. Po ti pse nuk e diti që Lazgushi i ka bërë firmat piramidale? Po, po. Ato, edhe këto bonot e privatizimit, po, gjitha po, Lazgushi i nxori. Ky ja u bëri grat, ky ja u bëri pronat, e bëri lëmsh. Është e vërtet që baba juaj lëviste me një kapsul helmi me vete? Jo, në raste, e vërtet. Në raste vështirësish? Jo, kishë, mund të mbante në shpi, po jo, se lëviste. Ato janë idiotësira që i shkruan Vaso Samsuri dhe vjen shumë keq, sepse këta punonjës të sigurimit, si Vaso Samsuri, si Tomi Matua, u lëshua për të bërë libra, si Meri Lalaj, libra kot. E kupton, sepse ishin libra të porositur. Qartë. Po nuk është mirë kështu. Nuk është mirë kështu. Edhe i futën ato libra në përshkolla, edhe Vaso Samsuri kanë bërë edhe një emision. Flis, ku afrohesh Vaso Samsuri me babin tim? Vaso Samsuri i tha motrës time, vidhi në i gjë babës tatë dhe ma jep mu. Edhe Kostandina shkoi në shtëpi, baba tha kështu tha Vaso Samsuri. Ska turp tha, mëson fëmijën të vjedh prindin. Po, e kishte... Ne ishim stoike me Kostandinën. E... Nuk mund na manipuloni neve kundër babit. E kishte një porcion helmi diku? E kishte një porcion. E kishte një porcion, ë? E kishte. E mbante për këto raste rreziku? Për këto raste e mbante. Nuk shkoi dot në burg, thoshte. Pa. Se un, shiko, se mua më vjen shumë keq për ata që kanë vuajtur në përburgje. Po në burg ata të pështyn, ata të poshtrojnë, ata të rrahin. Ë? Dhe unë të dalë pastaj dhe të pikate me atë hetusin që më ka rraur ashtu, për ku është digniteti këtu? Fliste Lazgushi i madhë me ju në shpi për gjërë, kur u rritët, kur u bëtë më të pjekura, fliste për sistemin, për gjërët? Po, po, neve e kuptonim vetë. S'kishte nevoj të... Po, s'kishte nevoj se babi nuk botoheshe. A? I madhë, i madhë, i madhë, babi nuk botoheshe. Pse s'botoheshe babi im? Ky helmi i voçkël, rinte diku në një vënd të fshetë? Po. Ishte në një shishe. Në një shishe, ëh? Në një shishe. Në një dollap? Po. Dhe sa të trokiste rrezikut e dera? Ai Vasua thot aty cianur. Po, cianur është e vërtetë. Po, është e vërtetë që është cianur. Vasua ishte një llapaqen që më ka dëgjuar mua duke folur dhe unë do ta them ty se çfarë ishte ai. Mund ta thuash. Ai ishte sublimat koroziv që po ta pinte kali ngorte në sekond. Ku e kishte gjetë babai këta? Po ku e kishte gjetë? Po babi vinte nga Europa. Këta vishin gjithë nga mokra, që ishin gjithë si filitik. A e thot shkruaj titët për ata. Po që të shkruaj babi im, kur dhash provim, tha, provimin e filozofisë në Austri. Për cilën është doktoruar, Po, ishte me dokumenta i. Po, e keni dhe, është aty, po. Kur dhash provim, 300 filozof që kishte bota i kisha në kokë. Dhe kur shkova atje, tha, ata ishin rreshtuar te katedra. Guttager kandidat, Guttager prof, por her profesor, babi, e kini lexuar, e kini studiuar dallën e filozofisë, ja vol her doktor. A e kini studiuar filozofin Descartes, ja vol her doktor. Mund të na thoni cila ishte motoja e tij? Mendoj, pra, ekzistoj. Në që gjuhë e tha i këtë, e tha në latinisht. Mund na e thoni në latinisht, cogito ergo sum. Me mua, zoti doktor baroj, ku po mbronte, po ishte punë madhe të mbron një doktoraturë. Qatime ka pas baba për... Po, babi kishte Eminescu dhe ideologjia e ti populore. Dhe babi që atere e shpalli, e vlerësoj Eminescu dhe tha që ky është poeti kombëtar i Rumanisë.
dhe tani ata e shpallën poet kombëtar Ebineskun. Babi e kishte bërë që para kush e di sa vjetësh, 50 e sa vjetësh për para, dhe kush blodhën në të gjithë botën shkrimet që ishin bërë për Ebineskun dhe shkruajtën në për babin Lazar Gusho, ky poet gjerman. Sepse doktoratura ishte gjermanisht me një gjermanishte, babi thoshte unë nuk e di gjermanishte, unë e sundoj. I thot një herë një vajzëre atje, vinte ajo në Pogradec ku shkonim ne. Edhe fliste për poezinë, se ishte mbushur mendja saj se ishte poete. Edhe këty e shikonte aty gocë tre, gocë bukur, poet ky. Nuk do vi më, i tha ajo. Pse, i tha ai? Këta komshita kanë filluar flasit dhe thonë që filania shkon te Lazgushi sa bëjnë dashuri. Ua, sa bukur e pas kam thënë, tha. Po a ka gjë më të mirë në botë se dashuria? Unë mendova se do thoshit po bëjnë komplot. Këta ka ishte zgjuar të thonë që bëjnë dashuri. Ata më poshtërsisht e thoshtë e bëjnë dashuri, se ajo ishte poshtërsia se sa komplotin e kishin organike, e kishin të ditës. Qa sistemi, qa kohë, qa mizeri. Një sistem kot, po mirë sistem atere, po ta shi përse, po ta shi përse, sepse ministria, duhet të disa personalitete, duhet të bëj persona juridik në kuptimin të institucionalizoj. Këta persona ka një arkiv, këta persona ka një vepër, ti cakton një... Kanë disa pasardës nga vetë, trungu, fëmi... Po, ti cakton një personel, 4-5 veta, një fond, që këta të punojnë me arkivën, jo të punojnë unë me arkivën. Se jemi dhe në vitin e Lazgushit, jo? Nuk është vitin Lazgushit, nuk ka vit Lazgushit. Nuk ka një vendim, thonë. Jo, nuk ka një vendim, nuk ka një fond, nuk ka një skalet, ta shi hajde flasim kotë. Pse se botuan në tatë, librin? Do ndalimi dhe te libri, tani pas... Juftoj të ndjekim Këshilla Tregtare dhe kthehemi në studio me Zotnjën Marie. Në faqen 271 të letër këmbimeve të Lazgushit, është një letër këmbim me sti dhe Eqrem Çabejt. Dhe Eqremi thot, miku tim të dashur, Zotit e Çabej, për kujtim. Gratë, 8 gusht 1925. Dashuria ime për ty është e pamatur. Jam aq mi lumtur sa ajo s'ka asnjë lidhje me veten tënde, ta dish. Po të qenë në veten tënde, mos qëndronte ajo fshehtësirë krijonjëse, të cilën një Zot i vërtet, i madh e i frikshëm, pat vendosur ta shtirë kur e kur mund mes të gjirit të njeriut që në fillim të kohërave. Askur do mos isha bindur të përzihej këngën e artës dhe dhembjes me gojën, duar, gjuhën, sytë dhe veshët, zemrën dhe trurin e gjithë së gjallë që është vetja jote. Këtu kemi një lloj filozofie që ai ndan njeriu nga dashuria dhe kaq shumë e ka dashur të qëremi. Ja, dashur shumë dhe thoshin alter ego. I thoshe njëri tjetrit. Po ora trokiti dhe gjeniu i trenit po vërshëllen. Ri me shëndet, Lazgush por adecje. Se gjeniu, po do me thonë, ata ishin që vazhdimisht jashtë, vazhdimisht rrugë, se e shkreta Shqipëri nuk ishte asë shkolla. Ata ishin të detyruar që të rinin jashtë të studionin, për të ardhur në Shqipëri, për të shërbyer Shqipërisë. Babit i dhanë katedra arbalologjie në Gratë. Unë nuk do pranoj, tha babi, unë do shkoj në Shqipëri. Po pse të shkoni në Shqipëri? Rini këtu. Po kam zonjën mëm. Shqiprin. Në Shqipëri. Po mereni këtu zonjën mëm. Jo, po nuk vjen ajo, unë do shkoj atje. Nga gjitha këto letrat që ju keni punuar të babait, letër këmbimet, ju ka bërë ndonjë përshtypje shumë si kjo me Eqremin? Po më ka bërë. Për shembull? Është një person Reuf Zaimi. Po. Ja, mund ta shikoj. Ja, do ta ju e thoni, unë e gjej. Është nga fundi? Po, se mos më kujtohet nga fillimi. Nuk ka problem se e gjejmë, po? Nga fillimi është, Reuf Zaimi. Zaimi. Dhe çfarë thot Reufi me babain? Për çfarë flasin? Për çfarë e kanë po e gjeta letër këmbimin? Në faqen 46.
Ja, të shkojmë pak në faqen 46. Unë kam zhidur disa të tjera. Po, po. Sepse mendova emrat e mdhenjë të kombiton. Emrat e mdhenjë, dhe janë tamam, atere janë dashur shumë, janë respektuar shumë. Edhe Qabej, edhe Lex Buda e kam dashur shumë babin tim, por ndoshta morën rrugë të ndryshme, nuk e kritikonin, por Lex Buda kur vdiq babi erdhi, shtrëngoi dorën dhe tha, po Lazgushi nuk vdes, tha. Lex Buda. Lazgushi ishte krenaria e studentëve tanë të Austrisë. Letra është e 8-9-1930. Edhe më poshtë. Jemi në faqen 46, të Reuf Zaimit. Po, edhe më një letër ti. Ka dhe një më përparë? Ka për... Tani, kjo është letra që babaja janisë Reufit. Po për qarë flasin si fillim? Për qarë bëhet fjallë? Bëhet fjallë për gjëra filozofike të jetës, për karakterin e njeriut. Se çfarë ishte ky dhe çfarë ishte ai, sepse ai ishte ushtarak. Nuk ka gjë më të keqe thotë se njeriu që është ushtarak, sepse detyrohet vrasi. Të gjitha mund të na i bëjnë Reuf, thotë. Vetëm një gjë nuk mund të na e marrin personalitetin. Ë? Reuf ta dishi, thotë babai Lazgushi, mburru kërkon kurajë prej meje në fundin e letrës, kurajën e ke në vetvete. Po ta anuncoj këtu maksimën e frikshme të gjeniut. Një njëri i poshtër, dhe s'ka njëri më të poshtër se sa njëri u me shpirt dhe me trup ushtarak, i cili vetëm të vrasi kupton, të shuaj, të eksterminoj, dhe e dipse sepse nuk mund i gjorit të kryoj. Rastis të namarit çdo gjë të holla, nderin, jetën, por kurkurën e kurkurës, shenë të rinë më të pastër, më të fel, më të pa ekspriam nueshme të së vetvete son, po, personalitetin. Edhe babi ti nuk ja morën... 1930, po, nuk ja morën do të tërjetën... Shiko, mrekullia është, sepse ai siç ka shkruar atere, ashtu ishte deri sa vdiq. Nuk ndryshoi. Shoki thot mos u dëshpëro, hyr dhe dil në këto plera, dhe nga këto plera plot ndohtësi objekte të një shoqërie të çratësuar... Çratësuar. Nuk është më prej racës ashtu. Më prej racës, po, son... Ashtu si kundur hynë dhe delë. Edhe kur i ka dhuruar libret me poezi mamit, i thot, në gjitur lartë në përgëzime, zbrit në fund në përmjerime, i veç një në përndryshime, se kështu ke zemrën time. Dashuri e madhe me mamën, e? A ishin shok, ishin shok, jo miqë. Shok është fjallë shumë ma e madhe se mikë. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe ishin, kuptoheshin, kishin themelet forta ata që i bashkonin. Si u njohën me së tyre? Kush i njohu, kush i bashkoj? Mami u emrua në Shënavlash, sepse studioj me lekte veta, ishte nga Durësi, po kishte tjatin avokat. Pa. Dhe mbaroj institutin Ana Mbretesh dhe emrua në rrethin e vetë, sa ashtu ishte ligjin kone zogut. Kur studionje me lekte tua, do së emrojshet e rethi jotë. Drektor i shkollës, ku emrua mami, ishte Bajram Gashi, një nga komuniteti i Kosovarve që ishin në Shënavlash. Aji ishte miki babit dhe i thot që ka ardhur një vajzë reja atjetë e mua dhe unë mendoj që të fejojni. U pan, gjushja zdonte, jo, tha gjushja ishte 20 vjetë me i matë se goca. E i thanë, ta pysin vajzën, e pytën mamin, unë e du, tha, se unë e kam përqy vjershat. Meri vjershat, maj. Qa kishin thënë njët, nuk e prishin dhe të njerëzit. Ishte fatin. Ishte shkruar. Ishte shkruara. Beson dhe babaj në zot apo në fat? Po, sigurisht që për kush është aji që nuk... Edhe po mos ishte, thot, vërteri duhet të shpiknim. Për kush që ti... Se s'ka... Po ti qaj ke trurin ti? Qaj ke trurin ti? Shkonde në kish? Po, regullisht shkonde. Regullisht, e? Po. Deri sa u mbyllë pas taj e... Deri sa u mbyllën. Babaj ka letër këmbime me ndërë të tjerë, në ndërë të tjerë. E disa shumë që kajlë janë. Pse, kam e shumë se kajlë? Ka dhe 2.000, kam dhe 2.000 faqet të tjera. Këto ja dorëzua të gjitha arkivit të shtetit? Të gjitha janë të arkivit shtetit. Le ti marin dhe ti krahasojnë. Letë shkojnë,
Po këta janë gjithë dembel, asnjëri nuk punon. Unë ka, ka raste që ju kam dhëruar libra njerëzve, dhe asnjëri nuk ka lexuar. Se unë i provokoj me shprehje. Është i trashëguar. Unë i provokoj me shprehje. Patjetër, kur e një gjën, kuptohet. Unë i kam kaluar gjitha në përduar ato. Sigurisht. Mund të më tregosh pak për letrën me Jani Bashon dhe me Faikonicën, të lutem. Faikonicës i ka shkruar për diellin. Për diellin, po. Po, që ti t'ja tregoni me që ishte student. Ka shumë letër këmbime të tilla që ju nisa, a i pat, pëse nuk i pat. Jovan Bashua ishte doktori, ishte dhe, motra e Jovan Bashos, po, ishte martuar me djalin e Xhaxhait babit, që ishin me një shtëpi, që ishin si vllezër. Dhe këta të dy ishin... Plus edhe andej pastaj. Dhe këta të dy ishin prindrit e doktoresha Afrodita Gushës, doktoreshës fëmijëve. Ndër të tjera ka letra me Alex Budën. Me Alexi, që ishte student Skondon, atje. Me Lumos Kondo, Faikonicën, me doktori... Lumos Kondo si ka shkruar për libra, po, se kishte librari. Që do në ti bëton të... Jo, që tja, që tja, ato libra që ose ishte... Ate të Malosmanit, të Gutenbergut. Të Malosmanit, Gutenbergut. Me Odise Paskalin, i cilin atë kohë firmos të gjithmonë Odise Paskal. Po, Odise Paskal. Me Gjergj Pekmezin, me Gjergj Bubanin, Skënder Luarasin, Eqrem Çabein, Tefta Tashkon, Gaqo Tashkon, i vllajin e Teftës, Musine Kokalarin, po. Kelma Rubin, unë kam lexuar ndër të tjera Pandeli Evangjelin, ishte senatore dhe kryeminister, dhe Hilmosin, po. Po me Sterios Pasën? Nuk di, ndoshta tash se kam do një letër e shkurtër duhet jetë. Zoj Zozën, ndër të tjera. Po, Zoj Zoza ishte i demokracisë, i gazetës Gjirokastrës, më duket. Më duket, nuk e mbaj mend, po di që e kam prekur pak tu. Më fal një sekond të tregoj një gjë që më bëri shumë përshtypje nga këto shënimet që kam hequr këtu. Fort të nderit Zotit Kelma Rubi. Po, i ka kërkuar fotografi, për t'i zbadhuar një fotografi. Tiranë thot më 30 mars 1938. Fort i nderuar Zoti Marubi, më bërë shumë përshtypje dhe shqipja e asaj kohë. Edhe dëshira e mirë se si i shkruan e njëri tjetrit, si përgjigjeshin, me të njëjtën lartësi që ai shkruante, me të njëjtën lartësi kthente përgjigje dhe tjetrit. Shumë respekt. Shiko, kishte shkallë hierarkike, një ndër dëmet që bëri komunizmi ishte shkatërrimi i shkallës hierarkike. Edhe rumunët kishte shkallë hierarkike. Nuk thosh, shko ti në një vend, o none. Ku ti thua none ti i thash asaj gocës? Police ishte. Po pse si të them, tha goce, jo mos më thush goce, i thash. Ti të thush zonjë. Ka zonjë, zonjush, domnë, domnishuare, domnule, thoshin në Rumani. Zotri, zonjë, zonjush. Qikusht, us jam nona jote, se u bas tezja jote, as teta, as gjagji. Ju mbajin në zemër për dashurin që më rëfyet në Shkodrën Kreshnike. Po. Dita e 12 shkurtit 1938. Është dita kur jam bërë fotografit me fishtën, me koliqin, ajo 4K. Te kafja madhe. Te kafja madhe që kanë dalë, me profesorët... Koliqi atje. Koliqi se ishte ministra arsimi. Dita e 12 shkurtit 1938, kur naftuat me aq fisnikëri në atelierin e zotrisë suaj, është për mua një kujtim i ëmbël. Sa je kishte dhe studion pak më poshtë atje, te kafja madhe. Gjerë të mund të përgjigjen dhe unë dhuratave që më sualt këtu në Tiran, po heshtë më mirë, duke ju falenderuar për fotografit me mirënjohje. Është shumë interesante që ju në të gjitha letrat e babaj tuaj dhe të tjerve, është me të madhe. Pa. Sot e shkruajmë ju me të vogël. Pa. Edhe her falenderimi është me të madhe, pa, për të vlerësuar çastin dhe veprimin pa. Që... Pa. Brenda mbyllur, ju dërgoj dy originale, pre të cilave ju lutem të më bëni 10 kopje. Pa. Si cila do kopje riprodhuar për pikmërisht në konditat madhësie, ngjyrë letre dhe të shkëlqimi të originalit të vetë. Dhe pastaj vazhdon me pa. Lutja ime ju drejtohet veçanërisht, i nderuar mik, përsa i përket fotografisë së zënjushës, e cila është e fejuara e shpirtit tim. Pa. Duke shpresuar me besim të plot në mjeshtrinë, e provuar të atelierit Marubi, që nderon Shkodrën dhe Shqipërinë, mbetem juaj shqiptarisht. Dhe këtë gjë unë kam vënë te Lazgush Poradeci. Ja, shikoj këtë te kopertina librit.
Mbetem juaj shqiptarisht lasgush paradeci. Është rastësi se nuk e kisha parë më vonë. Po. Se kjo do të thonja e lasgushit që është shqiptarisht i juaj. Unë them ta mbyllim me këtë letër se mbetem juaj shqiptarisht nuk ka ngelur njëri më shqiptarisht. Shiko, ditë si quhet letër këmbimi quhet epistolar. Po, epistolar. A ti pse quhet epistolar? Jo, nuk e di. Nga fjala greke epistema. Epistema do thot qëndron vetvetiu. Edhe epistolari qëndron vetvetiu, s'ka nevojë për redaktim. S'ka nevojë për redaktim. Qartë, do të mbyllë me këtë. Po patjetër. Lasgush paradeci. Donte të zbriste yjet në tokë. Dhe njerëzit të ngjiste atje lart tek yjet. Po sa keq. Ai e pa se njerëzit janë veç lëndor, pa fantazi, pa shpirt të dashuri, dhe shkrien më njëherë, sa po t'i shkëpusish nga toka një 500 metra, dhe prandaj e mbeti vetëm, jo, mbeti me yjet e ti, duke vizulluar udhëve të shkreta të Shqipërisë. Dhe për fat keq, akoma udhët e shkreta të Shqipërisë janë. Por, ai thoshte, kur të vdesi Lasgushi, nuk do të ma bëjmë varrin. Dhe nuk ja kanë bërë varrin, varrit i është gjithë plera në Pogradec. Pogradeci tokën buzliqenit ja ka vjedhur, shtëpis kulturës ja ka hequr emrin, monumenti është i qelbur, shtëpin që kishte në Pogradec ja shemban. Unë them, mos i falë Zot se e dinë çfarë bëjnë, në Pogradec nuk ka më lasgush, por ai thoshte, mbas 50 vjetësh do më ngrenë lapidarin, do presim edhe 15 vjetë. Dhe kam përshtypjen se atëherë ai do shkëlqej me gjithë shkëlqimin e vet. Atëherë do futet Shqipëria në Europë, se këta të çojnë në Europë. Kush e ka thënë këtë që lexuat ju pak më parë? Te ka thënë një miku im nga Kosova. Nga Kosova. Ka ngelur më shumë shqiptarin në Kosovë, fatkeqësisht. Fatmirësisht ndoshta se ne këtej nuk dimë të vlerësojmë ende. Sepse jemi pa edukat, nuk kemi të këqij, po jemi pa edukat, jemi të pamësuar. Ashtu është, vërtet. Jemi të pamësuar. U çedukua, por ka un babi kishte besim te brezat. Edhe un kam shumë besim te brezat. Ke besim, nuk është po, nuk është e vërtet që janë, jo nuk është e vërtet që janë ashtu, se po ti gërvishish pak ata dalin për njerëz që janë florin, janë shumë të mirë. Faleminderit Maria. Faleminderit. Faleminderit që trashëgon punën e familjes tënde, të nënës edhe të babait, të Lasgushit. Ju lë tani me një dokumentar të bërë në vitet 70 ca nga Kinostudio Shqipëria e Re ose e Vjetër, quheni si të doni. E mirë ose e keqja ajo Kinostudio, na ka dhënë shumë gjëra, na ka dokumentuar në bazë të propagandës apo të lirshmërisë së saj të kohës, njerëzit, çastet, edhe me cilat ne frymëzohemi dhe mbahemi ende sot për t'i parë, për të reflektuar apo për të kuptuar se si funksionon të instrumenti i kohës. Ju ftoj tani me këtë dokumentar mbi Lasgushin e madh dhe dashurohuni natën e mirë. Përhapet dal nga dal një pëlhurë si një hi. Në përmalje në lëndina, shkrombi natës që po bie, duke zbritur që nga qieli përmbi fshat po bëhet fir. E ku do krahin e gjerë më spoqet, as pipëtim. Në katund kërcet një portë, në liqen hesht një lopat. Ku shtrohet vala përmbi zalë, e frynë një këngë pa kuptuar, të pashë motër plot me malë, më pe me sy të lahtaruar. Qa here silësh i mënge, gjithë veti dytë, veti dytë, dhishtia sytë gjithë përde mishtia sytë. Lasgush Paradecin, me emrin e vërtet Lazar Gusho, e njohim në përmjet krijimtarisë artistike si poeti i natyrës e dashurisë, ndërsa qytetin e vëndlindjes, Pogradecin,
si djepin ku morën jet vargje të paharuara për nga bukuria e mjeshtria artistike. Erdi ky poet në ditë tona në për një shtek të vetin poetik me një fizionomit përcaktuar individuale. Shpesh poeti flet për të kaluar në ti, për përpjekjet, mundimet në rrugën e gjatë të artit. Dhe lagja e burimeve, si kur i sjell më pranë kujtimet e ti. Në të gjithë qytetin, ky është këndi ku ruhet më mirë fizionomia e pogradecit të vjetër të dikurshëm. 11 vjeç ishte poeti, kur me përpjekjet e të jatit e xhexhait të tij, u hap e para shkollës shqipe në Pogradec. Lindi dhe u rrit në gjirin e një familje të thjeshtë të popullit. I jati ropate gjithë ditën në punë e bënte kandile për pak dritë, dritë që i mungonte Shqipërisë. Me përpjekjet e jashtëzakonshme, mezi u sigurua mundësia për të vazhduar shkollën e mesme në mënastir e Athinë, ndërsa studimet e larta i kreu në Bukuresht e në Gratë të Austrisë. Shumë shtektoi poeti në jetën e tij, por vazhdimisht ai ruajti si gjën më të shtrenjtë dashurinë për vendlindjen, për këtë shtëpi kull, për vargjet popullore që e përkundën në Djep, për bukurinë e stinëve e të vashave shqiptare, për ngjyrat e liçenit, për gjithçka të shtrenjtë të dashur që quhet vendlindje. Vinë vashat vale, vale, gush e gjisto lisura. Një pëllumb, një sy sorkale, se që bjen membo lisura. Kroj i fshati ton, uj i kulluar, që na buron nga mali duke murmuruar. Venë mbushin uj i vashat anë mban, cipëzën me hoje, lidhur më njanë. Cipëzën e bardhë, cipëzën e kuqe, gushën si zëmbaku, buzët si burbuqe. Pesi mbushin ujë, bu, buqë më ka hi. Ndaj këthehen prapë me hapë në sërije, ndezur ju libalit si ilshin të rije. Një nga krimet e ti më të hershme, ja kushton Naimit. Ti fjalëtori malëngjyër, ti këngë e rritur ndaj selvisë, ti o rapso di lasht i kombit, ti pate pjesë urgjin e zisë. Në rrugën e vargjeve të pavdekshme, poeti çfaq dashurin për më mëdhen e largët. O këngë pleqërishte, ti vjershë e vëndit tem, ti fjallë që më dhimsesh e që më bënujem. Tani jam dëshëruar se largu të më vishë. Dëgjoju, as dëgjoju, moj këngë pleqërish. Në njëhijet kasoles që nëzin njët jemi mal, ja nis me zëtë shtruar, ja merë me dal nga dal, ja thua me të dëmshur, ja thua me të qarë, ja drethi përvëluar, ja zjeni, ja heqzvarë. Pastaj fillon të ngrihesh, e nise ja të rret, dhe aqë letë e ngresë poshti, aqë forte e shpje për pjetë, aq sa duke mërmëruar me zëtë parpalitur, rëmkimi i zëmërsate e ronitet më të ngjitur. Sa që nga lartësira ku vate e fluturoj, me sulme me ullërime që këputet si përroj, e rjetë për ta të pjetë si breshër i thërmuar, si lot i përveluar. Me vargje u shpreve filozofia e poetit. Prej zalit që sot po largohem, filova mërgimin e ri, hepohem, anohem, humbohem, po sulmin se ndalë kursësi. Në vitet e robëris, a i bëri thirje bashkëdhetarve. Lidhni besën për atë veun, ju me gjak të kastriotit. Për liri, për lumëtori, rofsh e lumja djallëri. Shtypi i kohës, gazete e revistat të ndryshme të shoqërive të të mërguarve jashtë të dheut, bën objekt studimi i krijimtarinë originale të këtij poeti i të ri. Në vitet 30 në Bukuresht, botohen dy vëllimet e para poetike të ti që përmledhin me dhjetra poezi kushtuar natyrës, dashuris, filozofisë jetës. Ndërsa motivet patriotike i shpre në vargje me intonacione ideore dhe artistike të këngës populore. Qumbush mali me të borë,
që mbush deti me pampor. Se që mbush e shkreta vlor, plot me krushtje me dasmor. S'janë krushtje dhe dasmor, janë toske malisor. Janë toske malisor, me flamur të kujt në dorë, si dëndurë me kurorë. Që uzbardë, malet që uzbardë, nga qdo anë se shna ardë, shkipëtarët gunë bardë. Se shna ardën palë, palë, duke rotulluar malë, kush më këmbe, kush më kalë, kush më shpejt, kush më nga dalë, kush i lume, kush i gjorë, kanë zbritur munë vlorë, munë vlorë në lirisë, në atë thelp të Shqipërisë. Mbas lirimit të Shqipërisë, kontribut të veçantë ka dhënë poeti Lazgush Poradeci, edhe me përkthimet aq të bukura të kryeveprave të letërsisë botërore, duke i bërë ato një pasuri të madhe të brezit të ri, në Shqipërinë e re e të përtërir, në vitet e pushtetit popullor. Po Gradeci sot, sytë e poetit me barën e viteve mbisupe, e ndjejnë thellë ndryshimin. Dhe peisazhi i ri qaq pranë zemrës, ja sjell poetit qytetin e dashur Vëmendjen, erdhi përmes heroizmit partizan. Vargje të tjera të bukura morën udhë. Hajde, hajde, reshit çolaku, në atë gjoks të zjen të gjaku. Djali mbari mokrës plakë, ndezur zjarë e ndezur flakë. Dole me njësit në parë, me ata djemë pola dhe carë. Bërë si që tha partia, si që tha vetë Shqipëria. Mokre gore, brigje, brigje, digje bre qalako, digje. Dilë në pojske që pre malit, që nga zgavri radokalit. Kolovoz për të atë pjetë, zbrit në shonë në sërë rëfetë. Zbrit me burat partizanë, dize pojske në nëmbanë, dalë armikun me zgjadese, futu brenda në vërtese, shkatëro beton e eku, gunë flamurin e pavdeku. Përmi tëpë, përmi mërtaje, gullet sa më lartë në majë, vraj sa mund e bjerë vetë, komandant shqiptar me fletë. Kur u vrare shi qëllaku, kur nga gjokësi i plasi gjaku, qëpa ti fene e kuve nduar? Qëfoli trimi trimëruar? Hëni shokë mos më qani e zi mos mbani, se nuk vdes paroni gjallë, kus jep shpirt me yllë në balë. Lazgush Poradeci mbetet si një prej figurave më të njohura të skaluarës sonë letrare. Krijimtaria e tij shënon një ngritje artistike të poezisë sonë kombëtare të asaj kohe me shprehje originale të personalitetit të një poeti. Mjeshtria në vargëzim i dedikohet punës së gjatë këmbgulse të papërtuar ku artisti e lëmon vargun me dhjetra e dhjetra herë. Vëllimet të reja poetike u botuan në vitet tona dhe krijimet më të mira, nxënësit e studentët tan i ruajnë si element rëndësishëm në thesarin e kulturës sonë letrare. Shkon shpesh poeti në shkollën e mesme të qytetit të tij të dashur dhe ndjen në sytë djemve dhe të vajzave që e rrethojnë gëzimin e madh të ditëve të reja, motive për krijime të ardhshme.